E tash, problemet tona të brendshme natyrisht që kanë pas efekt edhe në këtë drejtim. Si themi, fokusi jon që të merreshin me gjëra jo të rëndësishme për shtetësinë dhe funksionimin e shtetit ligjor dhe të së drejtës, na sjellin në një situatë jo të favorshme të një kërkesë nga komuniteti ndërkombëtar që natyrisht ishte e padrejtë. Dhe se ishin deputatë të Kosovës ata që votuan, e që për mendimin tim ishte hipokrizi të njëtit deputat që votuan pro gjykatës të dilnin në marshin adit në Prishtinë, por ja që kjo ndodhë në politikën shqiptare gjithandej balkanit perëndimor, por mbetet tek votuesit në fund për ta vlerësuar këtë çështje hipokrite të disa figurave politike që jo vetëm e kanë ngritur dorën për ta votuar, por kanë bërë edhe fushat për t'i bindur të tjerët ta votojnë gjykatën speciale. Këtu, epa, ajo ishte presioni ndërkombëtar, ndoshta nuk ishin çfarë të bënin. Se është e njëjta situatë që po i ndodh Albin Kurtit sot, që duhet miratoj asociacionin që vetë ka kundërshtuar dhe ka në pushtet kundër me tezën kundër asociacionit. Epa, ju pak më herët fat që a mos ishte problemi i vetë qeverisës në mbrana Kosovës, i probleme në qeverisën e vendit që na solli në atë fazë, në atë kohë. U mendoj që aty ishte problemi, sepse ne u koncentruam në punë të tjera dhe nuk ishim të përgatitur që do të mund të na vinte një gjë tjetër. Për shembull, nëse hyn dhe shikon në historinë e rrit Kosovës në libra, ju më shumë gjeni libra se çfarë kanë bërë njerëzit tonë në luftën për liri, dhe jo çka ka bërë armiku neve. Domthonë, kemi shumë pak libra, raporte, dokumente ku flitet për gjenocidin. Ne tashmë jemi në një periudhë, në një muaj ku po shënojmë masakrat e tëmërshme që ka ndodhur në Kosovë. Mm-hmm. Gjatë vikendit isha në fshatin Ljubenic afër Pejës, unë jam nga Peja dhe janë 80 familjar, shumica gra, fëmijë dhe pleq, që janë ekzekutuar pa pasur asnjë lidhje me luftën ose me ushtrinë shkrimtare, por u vranë, u masakruan vetëm se ishin shqiptarë. E ne këtë masakër, që është njëra ndër 10 qindra, nuk i kemi dokumentuar. Para mendojeni, ka qenë një organizat nga Serbia e zonjës Natasha Kandić, e cila shumë ma shumë se ne e ka dokumentuar luftën e shtetit sërb të Miloševićit në Kosovë, se sa ne shqiptarët që kishim institucionet e lira, kishim mundësinë, kishim kapacitet, kishim edhe fondet, por ja erdhëm në një fazë kur tashmë liderët tanë të ushtrisë shqiptare po gjykohen për drisa vrasësit e këtyre masakrave serike gjithandej Kosovës. Askush nuk flet për ta. Askush nuk flet. Lërëm më edhe për 1000 diçka njerëz që ende na mungojnë e që trupat e tyre dihet botërisht janë në Serbi.